vios. Sot më bani mot vërtet i mirë vios, por cilat janë të dhënat nga Instituti Hidrometeorologjik sipas tyre dhe po ashtu dhe ato çfarë ke përgatitur për ne sot? Po dashur, pra për dalim nga dje sot nuk kemi shi, është një mot përafërsisht i njejt, pra me temperaturat minimale 7 dhe ato maksimalit e ditës de 15 deri në 18 gradë Celsius, gjithmonë sipas Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës, pra me gjas gjatë gjithjavës do t'jetë mot përafërsisht i njejt, ndonjëherë gjatë ditës me rreshje të shiut, mirë po këto do t'jenë temperaturat. Sigurisht, është shumë mirë për muaj nëntor, pra po afrohemi drejt stinës së dimrit. Ndërsa për ngjarje që ne i kemi vequ, pra gjatë ditës sot me janë Lëvizjavet Vendosje, organizan disa aktivitete për ndër të 7 vjetorit të vdekjes së aktivistit Astrid Dahari, në orën 9:30 do të bëhen homazhe tek varezat, pra në Zllatar. Në orën 12:00 organizata studim kritik veprim mban një diskutim Parku Astrid Dahari tek biblioteka e fakultetit të mjekësisë. Në orën 14:00 dhurimi vullnetar i gjakut, sekretariati i vendosjes, ndërsa me rastin e ditës ndërkombëtare të gjuhës rome, programi Roma 8.2, promovimi qeverisës së mirë dhe fuqizimi romëve në nivel lokal, do të mbaj manifestim në sheshin Ibrahim Rugova, duke filluar në orën 11:00. Po ashtu organizohet gjiroja e fundit e Superligës në Kosovë në ping pong për meshkuj, shkolla Tefik Çanga, Ferizaj në orën 10. E Federata e Boksit të Kosovës organizon turneun tradicional ndërkombëtar Ademjashari, palestra e sporteve, sala 1 tetori Prishtinë. Finalet në orën 12:00. Briken, këtu janë disa nga ngjarjet që ne i kemi vequ për ditën e sot. Më sigurisht do të ketë edhe ngjarje të tjera që Radio Televizioni Kosovës si gjithmonë do t'i përcjell ato. Vios, të falemderit shumë dhe ne do të ritakohemi sërish në pjesën e dytë të programit të mëngjesit. Po. Miru takovshim atëherë, Vios e dashur.